ky kryeminist do ta kthej Serbinë në Kosovë. Kjo gjë po rrezikon të ndodh më shpejt se sa që kam menduar. Çfarë po ndodh në veriun e Kosovës? Serbia ka shtrirë pushtetin ekzekutiv në veri të Kosovës, duke i vendosur nën karantinë disa komuna. Derisa në Mitrovicën e Veriut dhe në Zveçan janë 23 persona të infektuar me koronavirus. Komunat e Mitrovicës e Veriut dhe e Zveçanit, nga ora 18 të së premtes, janë futur nën karantinë për shkak të situatës e krijuar me koronavirus. Ky lajm u bë ditur nga kryetari i Mitrovicës së Veriut, Goran Rakić, i cili tha se vendimi është marrë nga shtabi krizës me direktiva nga shteti i Serbisë dhe se qytetarët serb po i binden urdhrave nga Serbia. E më njëherë pas që u kuptua kjo informacion, kanë ardhur reagime të ashpra duke kritikuar qeverinë e Republikës së Kosovës dhe kryeministrin e detyrë Albin Kurtin, pasi kanë heshtur në lidhje me mosat e marrë nga shteti serb. Lideri opozitar dhe kryetari i PDK-s, Kadri Veseli, në mesditë doli në konferencë shtypi dhe tha se akti i djeshmi i Serbisë, e cila shtriu gjendjen e shtatit jashtëzakonshme në një pjesë të Kosovës, me direktivat e Beogradit nën karantinë, duke ndarë nga pjesa tjetër e vendit, dy komunat e Republikës së Kosovës, Mitrovicën e Veriut dhe Zveçanin, është cenim i rëndi suverenitetit. Të nderuar qytetarë të Republikës së Kosovës, shumë të nderuar media. Jam detyruar ta tras këtë konferencë si shqetësim të madh për sigurinë kombëtare. Lidhur me atë që po ndodh në veri të vendit tonë. Akti i djeshëm i Serbisë, e cila shtriu gjendjen e saj të jashtëzakonshme në shtetin tonë, duke futur drejt për drejti me direktivat e Beogradit, në karantinë dhe ndonë nga pjesa e tjetër e vendit, dy komunat e Republikës së Kosovës, Mitrovicën e Veriut dhe Zveçanin, është cenim i rënd i sovranitetit. Për javë të tëra, kjo qeveri në ike nuk ka reaguar ndaj vendosjes në veri të Kosovës të orës policore të imponuar nga Beogradi. Përveç heshtjes ndaj kësaj situate, kjo qeveri ka lënë veriun e vendit dhe tërë qytetarët tanë shqiptar dhe komunitetet jo serbe në dorë të një shteti që as nuk i do dhe as nuk i mbron. Por ajo që e bën më alarmante tërë këtë situatë është fakti se kjo qeveria dhe ka aprobuar me marrëveshje të fshehtë futjen e qindra zyrtarëve serb, ku jo të gjithë ata janë të personelit shëndetësor. Kjo qeveri në largim është duke bërë aktin më të rënd të dorëzim kapitullimit të një pjese të territorit të Republikës së Kosovës. Ky kryeministër i shkarkuar nuk duhet të lejohet që të vazhdoj me këto gabime të rënda dhe të një pasnjëshme. Prandaj, Partia Demokratike e Kosovës u bën thirrje të gjitha institucioneve të Republikës së Kosovës dhe qytetarëve tanë që në mënyrë sa më urgjente rikthehet sovraniteti në veri të vendit. Po ashtu, pa humbur kohë, kjo situatë e rrezikshme kërkon me domos mbledhjen e Këshillit të Sigurisë për ta trajtuar këtë situatë me maksimumin e seriozitetit. Në kuvendin e Kosovës kam paralajmëruar rrezikun që ky kryeministër do ta kthej Serbinë në Kosovë. Kjo gjë po rrezikon të ndodhë ma shpejt se sa që kam menduar. Po leta di, aje dhe gjithë që a mendojnë, edhe Serbia, kur ma nuk do të thejet Kosovë. E më njerë pas Veselit reagoj edhe Fatmir Limaj, duke u shprejur se sa shqetësuese është heshtja kryeministrit në largim, duke u sjellur sikur nuk ka ndodhur asgjë. Për këtu veprime nuk mbeti pa reaguar edhe presidenti vendit Hashim Thaçi, duke thënë se situata krijuar në veri është e papranueshme dhe se është rezultati i neglishencës së qeverisë të Kosovës për të ndihmuar e mbrojtur qytetarët dhe integritetin territorial të Kosovës.
Për këto deklarata ka reaguar Gjelas Feshla, ushtrues detyre i Ministrisë së Brendshme, duke thënë se karantina në Mitrovicën e Veriut dhe Zveçan është në koordinim të plot me qeverinë e Kosovës. Edhe pas këtyre reagimeve, ende nuk është e qartë se çfarë po ndodh në veri të Kosovës, derisa kryeministri në detyrë, Albin Kurti, nuk ka ende përgjigje.